Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale informon për situatën COVID-19 në 24 orët e fundit. Janë kryer 2657 testime dhe ka rezultuar pozitiv 637 qytetarë. Rastet pozitive të konfirmuara janë identifikuar në këto bashki. 249 raste në Tiranë, 56 në Lezhë, 45 në Shkodër, 35 në Fier, 26 në Vlorë, 20 raste në Elbasan, 18 raste në Matë, 16 në Kurbin, 15 në Durrës dhe Mirdit, 13 raste në Saran dhe Tibër, 12 në Beratë, 10 në Tepelen, 8 raste në Pogradec dhe Korç, 7 në Peqin, 6 në Kukës, Kavaj Puk, 5 raste në Kruj, Gjirokastër, Malësi e Madhe, Skrapar, 4 në Librash, Delvin, Bulqiz, Kolonj, Gramsh, 3 raste në Devol, 2 raste në Has, Lushnje, Përmet, Kuqov, 1 rast në Tropoj, Malakastër. Megjithë përpjekjet e mjekëve në 24 orët e fundit nuk kanë mundur të fitojnë betejën me sëmundjen 12 qytetarë me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. 2 qytetarë nga Tirana, 2 nga Fieri, 2 nga Durrësi, 1 nga Kuksi, 1 nga Shkodra, 1 nga Elbasani, 1 nga Lushnja, 1 qytetar nga Kruja, 1 nga Berati, të moshave 29 deri 82 vjeç. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh këshillime familjarëve të ndjerëve. Në 24 orët e fundit janë shëruar 505 qytetarë, duke çuar numrin e shëruarve në 26381 që nga fillimi i epidemisë. Numri të shtruarve në spitale ka qenë dhe vijon të jetë i qëndrueshëm. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 403 pacientë, 29 në terapi intensive, nga të cilët 11 janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u drejtoi qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes dhe të kontaktojnë për çdo dyshim me mjekun e familjes për t'u referuar për testim, djegje të vazhdueshme dhe për rimbursimin e barnave të trajtimit ambulator në banesë. Nëse nuk e dini cili është mjeku juaj i familjes, telefononi linjën e gjelbër fala 0800 20 20 për ta mësuar dhe për të vendosur në kontakt me mjekun tuaj të familjes. Gjithashtu është në dispozicion 24 orë në 7 ditë të javës numri unik i 127 urgjencës kombëtare, ku mund të telefononi kur dyshoni se keni shenjat të sëmundjes dhe duhet të kryeni testimin për COVID-19, apo nëse keni nevojë për trajtim të specializuar spitalor në spitalet COVID.